Antarësimi i Shqipërisë në sistemin unik të pagesave në euro se pasipas ekspertit Klodian Muça sjell efekte pozitive për qytetarët dhe biznesin. Normalisht të redukton kostot e transaksionit për të mira biznese që operojnë në Shqipëri dhe bëjnë transferta me jashtë apo anasjell, tas kështu që është një aspekt pozitiv që do ndikojë, le të themi, tek ekonomia. Sa i përket paketës së deuroizimit, eksperti flet për mungesë vullneti politik dhe vendime kontradiktore. Do shtajmi vetëmi kom në Europë, që le të themi gjitha transakcionet, epse kemi një monedë tonë zyrtare, të gjitha transakcionet në sektorin imobiliar bëhen kryesisht me, le të themi, me euro. Të gjitha të shmimet që ne kemi parë shiten, apartamente shiten me euro. Në një vend tjetër, normalisht nuk do lejoj kjo gjë. Kështu që deuroizimi është thjesht vullnet. Forcimi lekut sipas Bankës së Shqipërisë ka shtuar fushim blerëse të familjeve, por eksperti Muça thekson anën negative në ekonomi. Të nemi koshend që po shkatron eksportet, të dhënat eksporteve janë, do me thënë, janë prej 4-3 mujë radhazi që kanë tendencë rëndëse, po bujësia, mbas shumë dekadash gati, pati një rënje, që një faktor të kjo ndikon edhe forcimin monedës vendase. Garancia sovrane prej 4 miliard lekësh e dhënë nga qeveria për sektorin fason nga zhvlerësimi euro, sipas Muçës është e papërfillshme. Janë masa të papërfillshme. Qofse vërtet do donte të merrte masa, do merrte masa që të shikonte që nga po forcohet leku, domethënë kush janë faktorë që po çojnë, sepse nuk është ekonomia kjo që po forcon monedën tonë vendase. Janë faktorë të tjerë, në të tilla kurse ndoshta do duhet që të, domethënë, të merrte masa të tjera. Sipas Bankës së Shqipërisë, përfitimet ekonomike vetëm në vitin e parë të antarësimit në SEPA pritet të jenë rreth 20 milionë euro.